Në primen e së shtunës u rikthyen nominimet në dhomën e rrëfimit. Nga nominimet, 10 banorë kanë shkuar në televotim. Angelo, Artani, Kejsi, Juela, Greta, Krusita, Rogerti, Mal, Miri dhe Mateo kanë shkuar në televotim dhe njëri prej tyre do të lërë shtëpinë të martën. Ndërkohë, nominimet e banorëve ishin kështu: Stelina nominoi Artanin dhe Rogertin. Kejsi zgjodhi Mateon dhe Juelën. Ina nominoi Angelon dhe Krusitën. Miri zgjodhi Rogertin dhe Mal Selin nominoi Mateon dhe Artanin. Greta nominoi Rogertin dhe Mal Angelo zgjodhi Juelën dhe Mateon. Artani nominoi Angelon dhe Mirin. Brikena zgjodhi Rogertin dhe Kejsin. Mateo nominoi Mirin dhe Angelon. Stenaldo nominoi Angelon dhe Inën. Krusita zgjodhi Kejsin dhe Rogertin. Mal nominoi Rogertin dhe Angelon. Juela zgjodhi Angelon dhe Krusitën. Kristi nominoi Mal dhe Gretën. Dhe Rogerti zgjodhi Gretën dhe Angelon.